shtypimin e antarit të 9 të gjykatës kushtetuese. Për këtë kam në studio gazetaren Azila Myslimaj. Azila, përshëndetje, mirëserdhe. Pritet pra që të bëhet emërimi i antarit të 9 të gjykatës kushtetuese nga parlamenti. Doja që të flisnim mbi procesin, mbi kandidatët tashmë që janë në garë. Një ditë e rëndësishme kjo e sotmja, pasi kthen në mënyrë funksionale plotësisht me të 9 antarët e saj gjykatën kushtetuese, një kërkesë e reformës në drejtësi, e ndërkombëtarëve, e faktorëve politik në mënyrë që gjykata kushtetuese të ishte plotësisht funksionale. Gjyqtari i 9, antari i 9 i gjykatës kushtetuese do të zgjidhet sot me 3 kandidaturash në parlament, pasi është parlamenti ai i cili do të votojë sot dhe do duhet jap 84 vota për zgjedhur një mes 3 kandidatëve të cilët ka renditur edhe këshilli emërimeve në drejtësi nga më i votuari deri tek më pak i votuari. Por si funksionon gjykata kushtetuese, si zgjidhen këta 9 antarë të gjykatës kushtetuese, do të kemi mundësinë ta shohim përmes grafikës, por bëhet nga 9 antarë ashtu si kundër tham, 3 antarë zgjedh presidenti i Republikës. Pra janë tagër i tij përmes emërimeve. 3 antarë të gjykatës kushtetuese zgjidhen nga kuvendi, si kundër tham me 84 vota, pra emrat që i propozohen kuvendit, njëri prej tyre do duhet marrë patjetër dakordsinë e të dyja palëve, të mazhorancës dhe të opozitës, dhe 3 antarë të tjerë që zgjidhen nga gjykata e lartë. Në fakt ka edhe një ripërtëritje që i bëhet çdo 3 vite 1/3 të antarëve të gjykatës kushtetuese, pasi mandati një antari të gjykatës kushtetuese është 9 vite, por 1/3 e antarëve sipas procedurës të përcaktuar me ligj nenë 125 i kushtetutës ripërtërihet, pra do duhet të rizgjidhen sërish. Do të kemi mundësi me anë të grafikës tjetër të shohim se cilët janë 3 kandidatët dhe cili ka më shumë gjasa që të zgjidhet dhe të votohet sot nga kuvendi. Në fakt ajo çka dua të theksoj më parë është se Këshilli i Emërimeve në Drejtësi dorëzoi 4 kandidat, pra listën me 4 kandidat në kuvend sipas pikëzimeve nga më i votuari deri tek më pak i votuari me pik le të themi sipas rezultateve dhe vlerësimit të performancës së tyre. E para ishte zonja Mariana Semini e votuar me 93.66 pik, i dyti zoti Ardian Dvorani i votuar me 92.44 pik, Gent Ibrahimi me 88.38 pik dhe Arta Vorpsi me 88.22 pik. Pra e fundit në renditje e katërta nga 3 kandidatët e tjerë. Por përsa i përket antarit të kandidatit të tretë, zotit Gent Ibrahimi, ish antari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, u zgjodh vetëm disa ditë më parë, u emërua pra nga presidenti i Republikës si antari gjykatës kushtetuese, çka do të thotë se zoti Gent Ibrahimi nuk do mund merrte pjesë në këtë garë mes kandidatëve të tjerë dhe mbetëm me këta të 3 kandidatë. Vlen për tu nëmizuar gjithashtu fakti se nëse kuvendi nuk zgjedh gjyqtarin brenda 30 ditëve apo jo nga paraqitja e listës nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, kandidati i renditur i parë, që në rasin konkret është zonja Mariana Semini, pa, do të shpallet e emruar apo jo e gjykatës. Në fakt me këtë pik duket se do të luaj do të jetë e rëndësishme sot do të luajnë edhe faktorët politik, pasi kandidatura e zotit Ardian Dvorani është kundërshtuar fuqishëm nga opozitas. Zoti Berisha vetëm pak orë më parë, e jo vetëm fakt edhe në dalje, jo vetëm sot po edhe në dalje të mëparshme publike ka sulmuar gjyqtarin Dvorani si simbol të korrupsionit në sistemin e drejtësisë, po ashtu edhe grupimi i zotit Alibea e kanë kundërshtuar kandidaturën e tij si të papranueshme për të qenë pjesë e strukturës më të lartë të drejtësisë, siç është gjykata kushtetuese. Për këtë arsye opozita në fakt ka paralajmëruar se nuk do të marrë pjesë në votimin e sotëm ku është edhe zoti Dvorani. Por nëse opozita nuk merr pjesë, ashtu siç parashikon edhe procedura, le të themi, kandidati do duhet votohet patjetër me 84 vota. Nëse opozita nuk merr pjesë, do të thotë se mazhoranca nuk i ka votat për t'i zgjedhur. Dhe brenda 30 ditëve, në fakt kuvendi është në limitet, është në limitet e kohës, kështu që Mariana Semini, antarja, kandidatja edhe më e vlerësuara nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, atëherë do të jetë ajo që do të zgjidhet automatikisht si antarja e gjykatës kushtetuese e 9-ta dhe do të bëj kështu plotësisht funksionale gjykatën kushtetuese. Azira, falenderoj shumë për gjithë informacionet.